Dritori filharmoniso Kosovës, Bakia Shari, në një konferencë për media, ka folur rreth koncertit të parë, i cili do të sjell violinistin Visar Kuqi në rolin e solistit. Pra me 37 orë, Orkestra Simfonike e Filharmonisë Kosovës do të realizon koncertin e parë në sezonin e ri koncertal 2018-2019. Bët fjallë për një koncert të veçantë, me që i kemi solistin Visar Kuqi me një vepër mjaft të njohur dhe me kërkesat jashtëzakonshme të toja për solistin në violinë, në këtë rast Visar Kuqin, i cili besoj që me përgatitjet e deritanishme që i kemi pa dhe me provat e përbashkëta me dirigentin këtu, do të realizoj vërtet një prezentim të mirë para publikut nesër. Koncerti i cili do të zë vend të dielën me 30 shtatorë në sallën e kuqe të Pallatit të Rinisë dhe Sportit do të dirigjohet nga mjeshtri spanjoll Fernando Briones. Briones pohoj se kanë punuar shumë në realizimin e këtij koncerti. Është kënaqësi për mua të rikthehem në Prishtinë, të punoj përsëri me Filharmoninë e Kosovës, dhe në këtë rast me një muzikant të mrekullueshëm siç është Visar Kuqi. Ne së bashku kemi performuar një nga koncertet më të vështira. Shpresoj se do t'ju pëlqej koncerti aq sa edhe neve gjatë kohës që e kemi punuar. Në këtë koncert do të interpretohet koncerti për violin dhe orkestër në A-moll nga Shostakovich dhe Sinfonia nr. 7 në A-dur nga Beethoveni.